Rjetje social Instagram në 24 orët e fundit është këthyër në arenë për mes shqiptarve dhe sërbëve. Krejt kjo pas një fotografie të publikuar nga presidenti Sërbis Aleksandr Buqi, i cili në logarinët ti në Instagram publikoi flamurin e Sërbis në hartën e Kosovës. Personalitetet të ndryshme vendore ndërkomtare kërkuan që ndaj këti provokimit të reagohet, madje edhe nga vet presidenti Amerikan Joe Biden. Një postim provokuës në Instagram nga presidenti Sërbis, Aleksandr Vucic, një gjalli shumë reagime. Madjoj inicua dhe peticion kundër fotografisë ku në hartën e Kosovës është vendosur flamuri i Sërbis. Derinorët e pas ditës të sëpremtës, mbi 2.000 persona e kanë vënd firmën e tyre kundër këti postimi. E reagime pati edhe nga personalitete vendore ndërkomtare. Eksperti Amerikan Alon Ben Mayer se presidenti i Shobaz duhet të dërgojë mesaj të qartë e vëqishi se pavarësia Kosovës nuk do tjetë më kur subjekt diskutimi. Ushtruësit e tyre se kryetarit të PDK-së në Verhojaj deklaroj se Serbia në nësundimin autokratik të vëqishit është në gjendje hipnoze ku propaganda dhe uretja në zitën kundër fqinjve. Ministri Diasporës së Shqipëris, Pandeli Majku, tha se me publikimin e fotografisë. Vuqici të se i pëlqen pajtushmëria dhe se kjo është një problem i shtetit sërb dhe i seriozitetit të zgjedor në Beograd. <tThrough> Deputeti Shqiptar në kuvendin e Sërbis Shajp Kamberi deklaroj se i gjithë qëllimi i Vuqicit është që përmes provokimeve të tensionoj situatën dhe të nëzis reagimet të pamatura nga ana e Kosovës në zisë reagimet të pa matra për destabilizuar situatën për të momente dhe më ndaj për të fajsuar shqiptarët për dështimi eventual të dialogët. Isha ambasadorja Kosovës në Washington, Vlora Qitaku, deklaroj se fotografia është publikuar në logarinë zyrtare të presidentit të Sërbis, këtë prema jo e cilësoj si agresion verbal serios dhe që duhet të denohet si til. i tilë. Një menje herëshëm ishte dhe reagimi i Edita Tahirit, ishkry e negociatore Kosovës në bisedimet në Bruxelles. Aja tha se Serbia e vuqi që reagon të edhe më parë, sa që në një rast në takim ju kishtë e thënë se sikur po mungojnë bombardimet e NATO-s. Në lidhe me këtë postim të kreju të shtetit sër, pati reagime dhe nga sportist, këngëtare personalitetet e tjera shqiptare,